Ani për çështjen e prokurorit përgjithshëm as nuk duhet hyr fare aty, sepse infeksioni i KED-s që më pas është shpërndar edhe në institucione të tjera të drejtësisë, pa diskutim që nuk është lajmi mirë. Sa i përket SPAK-ut dhe BKH-s, e kam theksuar dhe theksoj mbështetjen time totale, mbështetjen totale të Partisë Demokratike. Vonesat për ngritjen e SPAK-ut dhe BKH-s ka një autor, dhe ky është Edi Rama. Edi Rama ka vonuar pa asnjë shkak, pa asnjë të drejtë ngritjen e SPAK-ut dhe BKH-s. Ndaj, sot gjendemi me kriminel që duhet jenë burg, po në fakt hane pin me Edi Ramën nga mëgjesi dhe rindark, diktojnë tendera dhe koncensione, prapa gjdo koncensioni korruptiv, ka një band kriminale me një krye bandit që është aliat politik i Edi Ramës. Figurat njohurat krimit organizuar, duhet ishin në fund të bulevardit, apo në mes bulevardit tani, që është duke ndërtuar bulevardi i ri, të 313-a, po janë në fillim të bulevardit të lokalet më luksoze për balë kryeministris, dhe shpesherë në lokalin luksoz të Edi Ramës brënda kryeministris, këta bandit, këta kriminel. Dhe është kjo band, bashkë me Edi Ramën, që ka vonuar SPAK-un dhe BKH-n. Dhe po përpiqet ta sabotoj me atë që do të shpallë nesër. E dini besoj se çfarë do të shpallë nesër. Do të shpallë projektin e rrëzuar nga gjykata kushtetuese kur do të vinte Sajmir Tahirin, komandant SPAK-ut të BKH-s. E mbani mend apo jo? Ju kujtohet? Ka njëri këtu që si kujtohet? Po bëj kështu, nga që, domethënë, nëse jemi 7 këtu dhe ndonjëri se mban mend, mendoj që statistikisht ndoshta edhe një 7 shqiptarëve se mban mend. T'ja kujtojmë pak. Ndërkohë që flitej për reformën drejtësi dhe kishin filluar të plasin aferat korruptive, kishte plasur Mark Froku, që kishte ardhur ekstradimi dhe ky fshihte ekstradimin. E mbani mend që fsheu kërkesën për ekstradim, pastaj hoqi, si e kishte emrin ai që hoqi, si harron dhe emrat këtyre. Drejtori i përpara i policisë, Artan Didin. E hoqi Artan Didin. E bëri kokë turku, pastaj i riktheu prapë, se i qarkullon prapë pas kësaj kohësh. I shëndosh dhe i kthen prapë në qarkullim. Fshehu kërkesën për ekstradim të Mark Frokut. Ky ishte. Ishte koha kur Shqipëria ishte mbushur dëngas me drogë. Dhe natyrisht po të kishim një SPAK dhe një BKH, pra po të kishim prokuror dhe polici gjyqësore jashtë kontrollit të Edi Ramës, merret me mend se çfarë do ndodhte. Ata, si minimum, do të fillonin luftën kundër drogës, do të fillonin luftën kundër politikanëve të lidhur me drogën, duke filluar me ministrin Kampion, me Sajmir Tahirin dhe me gjithë kuporin e policisë. Dhe pikrisht në këtë moment Edi Rama çoi miratoi në kuvend, miratoi në kuvend një ligj që e bënte ministrin e Brendshëm kapon e SPAK-ut të BKH-s. Ministri i Brendshëm ishte Sajmir Tahiri. Sajmir Tahiri pra ishte me këtë ligj kapo i SPAK-ut dhe i BKH-s. Kaloi kjo në parlament. Por kishim akoma gjykatë kushtetuese. Shkoi në gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese e hodhi poshtë. Pse? Po fare thjesht. Nuk mund ngrihen këmbët ti bien kokës. Si do hetoj polici thjesht kriminali kur kriminali është vetë ministri i Brendshëm dhe shefi i tij. Në çdo vend botës, ky pushtet i jepet një degë të pavarur. I gjithë investimi në reformën drejtësi është që të kemi një SPAK dhe një BKH jashtë influencës së politikës, jashtë influencës qeverisë, një gjykatë kushtetuese e cila është jashtë influencës politikës, e njëta gjë me gjykatën e lartë. Edi Rama ka ankth SPAK-un dhe BKH-n. Dhe është në gjendje të bëjë gjithçka. Absolutisht gjithçka. Edhe ato që si u apret mendja ju. Që ose ta blokoj, se për të shtyre ka shtyrë mjaftushëm, ose ta kap. Tani, nese do shpalos një mas që ka për qëllim të ndërtoj një trajektore paralel, bëj një SPAK BKH paralel të vetin, ato që kontrolon ai. Të njëtë një gjë që do të bënde me Sajmir Tahirin, tani do e bëj vetë. Është një mashtrim për shqiptarët dhe për partnerët e huaj dhe është një zyrtarizim i shtetit me një polici partijake. Kjo për arsye thjesht se Edi Rama e di mirë që SPAK-u dhe BKH-ja pavarur është një kërcënim për të dhe për bandën e tij. Ky rikthimi i këtij modeli është i papranueshëm për ne, pa diskutim. Ndaj ne kërkojmë ngritjen me shpejtësi të SPAK-ut dhe të BKH-s, vënë në tyre funksionale
dhe dhënien fund të praktikave për ta zhbër apo dëmtuar akoma pa filluar nga punën duke ngritur struktura të tilla paralele. Sa i përket pjesës tjetër, që gjoja do të forcojë ligjet, po ligjet më të forta kundër mafias dhe kundër krimit organizuar siç ka Shqipëria, s'ka asnjë vend tjetër. Dhe këtë ju a them si ish ministri i Brendshëm që i përdori këto ligje për të luftuar krimin dhe për t'u hequr vizat shqiptarëve. Se vizat nuk na i hoqën për ndonjë gjë tjetër, i hoqën kur panë që kishim jo vetëm legjislacionin, por dhe vullnetin politik për ta zbatuar, kur arrestuam kriminalët, kur ju morëm pasuritë, kur blinduam kufit tan për trafikun e drogës, trafikun e qenieve njerëzore. Prandaj lëvizin akoma pa viza shqiptarët, megjithse tani në këtë situatë ka vende që duan të kthejnë vizat pikrisht. Sepse me të njëjtat ligje kjo qeveri në vend që të arrestojë po i nxjerr nga burgu kriminalët. Dhe ka kthyer Shqipërinë, siç thotë Departamenti i Shtetit, në një streh për rrjetet ndërkombëtare të krimit organizuar nga Amerika në lindjen e mesme e në Europë. Pra, e keqja në vend është në krye, është e koka. Peshku është qelbur nga koka dhe pastrimi duhet filloj me kokën. Pra dhe zgjidhja vetme për këtë situatë janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Nuk ka për të pasur asnjë kurim, asnjë kur, as për krimin, as për ekonomin, pa patur zgjedhjet e lira të ndershme dhe një parlament dhe një qeveri që i përgjigjet njerëzve, jo bandave, jo kriminelve. Mos harroni gjithë rastet e denoncuara edhe nga ju që kanë mbrojtur Edi Rama, nga Roshi, tek Tahiri, tek Gjafa, nga blerja votës në Dibër, blerja votave 2017, dosjet 184, 339 akoma pa hetuar, bashkë me Dakon dhe Gjiknurin, deri tek Pietri dhe Kajmaku, e të tjerë që i di fare mirë Edi Rama që janë me rekorde kriminale, po pret që të mbledh fakt opozita, të i denoncoj opozita, se po nuk i denoncoj opozita, po spati presion ndërkombëtar, a i ruan dhe i mbron deri në momentin e fundit. Kishte gjithë shtetin dispozicion 6 vite dhe sa herë njerëzit e tij janë kapur në krim, ky i ka marrë në mbrojtje, vetëm i ka marrë në mbrojtje. Apo ata dy që i kanë listën e zezë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Dakon edhe antarën e kryesisë edhe Doshin, që i ka dorëzuar gjithë qarkun e Shkodrës, pasi ka bindur Skënder Gjinushin që i shes partinë. Ky është Edi Rama. Edi Rama dhe Spaku janë në konflikt të plot interesi. Prandaj e ka vonuar Spakun dhe nesër do bëjë një përpjekje të fundit të mjerë për ta sabotuar Spakun. Mos keni asnjë dyshim, do ta bëj spektakël, do ta shesë si diçka të madhe, qoftë nga ana ligjore, do t'i bjerë një 2-3 personave që s'ka dëm, se ose janë rival të bandave të tij, ose janë njerëz që i fut dhe i nxjerr prapë, siç ka bërë rëndom këto 6 vite, spektaklin do e bëj. Mjaftueshëm ekrane dhe gazeta ka blerë që ta pompoj, por nuk blen dot më dhe nuk gabon dot më asnjë fëmijë, jo më shqiptarët. Shqiptarët e din fare mirë se shkaktari i kësaj gjendje në luftën kundër krimit dhe korrupsionit ka një emër. Aleati i tyre, përfaqësuesi i tyre, shërbëtori dhe ortaku i tyre, kryeministri i vendit.